Po s'ko, zotni, nuk ko. Ka gjithas fjesta, ministri Branqo ka kërku dënim. Mirë tash, ja, ti. Edhe kam bërë gasht, ku është po s'ko. Amo, jo, pa dojqi. Ka lyp dënim me dojqi. Meritor. E që bërë dhe si, logikisht politika që kumë të kove dhe jo. Pra, alet, kam të rrë dhe si, besëm. Jo, jo, s'kam të rrë dhe si. Të rrë dhe si, është me thirë përkurorit, ose me thirë gjykosën me honë, po nja qështu. Ose me manipulu përdojnë, se s'pi denojnë... Dokumentin e prokurorisë dhe shesh shpërputhjet plot për brenda paragrafëve të ti, shesh shpërputhjet plot në mënyrën se si e ka artikulu arsyen e masës sigurizatës të shtëpjak. Berisha, ju konsideroni se Kurtajt po i shkelen drejtat e njerëzit në këtë situatë? Absolutisht, Kurtaj është viktim. Viktim e është një lloj kurbani e zhvillimeve të ndjeshme të sigurisë në veri që ndodhen, edhe drojës që të njëta zhvillime mund të përsëriten dhe në Shqipës dhe efektit domino në komunat. Dhe drojës së 2004-të që e përmendi Matoshi. Jo, s'ka lidhe me 2004-ën. Jo, po 2004 skenareve të njëjta. Jo, jo, absolutisht. S'ka lidhe me një plan që e ka mirë të ndërtuar Serbia për të ashtrirë modelin e veriu dhe në pjesë tjera të Kosovës, ku serbët janë mirë të integruar. Gashi kërkoi ndërhyrje ndaj Berishës. Jo, kurbani zhvillimeve të ndjeshme të politikës sigurisë. A është viktimë? Kurtaj, ishtë po pretendon në Berisha? Jo, nuk besoj që është viktim, sepse Kurtaj ka pas revolje, s'kam pas ata protestus. Si bashk vendas të mi, qytetarët sërb... Po, zoti, nuk po flasë për provat, asë po flasë për ju.